Ουτσούα. Ο Μανούς. Ωραία, λίγε, κάτι είναι, κάτι. Γιος κάτω. Κάπρ καπί με λίγε, αν τάει αυτό. Ουτσούα, αμέ λίγε δεν παλώτε, με ρίτ σύφτς. Με ρίτ σύφτ κουρλίν πράτ προ καμινάτ. Έτσι. Ωραία, την βάλει. Μανούζι, δεν κουρλούν πιέτσι να τίρε, ζήκη θόνε και παγκούμε. Επίσης, δυο γιορτέ. Jam kurioz, ç'a ndodh me Enea Jorgjin? Pse nuk arbitron më? Nuk e di se papi është i vëmendshëm. Jo, dhe unë kam qenë kalon gjë. Sa u bën një intervistë ai dhe than filan ndeshë, s'kam qenë vetja. Kam frikë se e kanë dënuar. E konsumova në telefon me Lorenzo dhe ma shpjegoi. Ta dëgjojmë edhe në intervistë dhe të dënojnë. Ai tha s'kam qenë vetja. Atëherë. Ata e duket se u kanë qenë ata. E di unë arsye, do ta them pas lecë. Okej. Ai ka që në 3 prill që nuk arbitron Super League, ndeshja e fundit është Dinamo Korabi në kategorinë të parë. Nuk mendoj që aty ka pasur një problem që për të dënuar apo pezulluar. Jam interesuar për të mësuar pse nuk po arbitron. Nuk t'i jep njeri asnjë shpjegim. Asnjë shpjegim. Kur s'jepet shpjegim. Dhe, më fal, ja ta marr. Ka dënuar Zoti. Ajo që më habite dhe është që Jorgji apo kushdo Jorgji mund të rri pushim, edhe një javë, dy javë, po ka një arsye që duhet të dalin sepse ai nuk është arbitri do si do. Ai është arbitri ndërkombëtar, ai është arbitri më i mirë që ne kemi, ai arbitron Europa League dhe rri pushim këtu. Për çfarë rri pushim? Dëgjova dikë që tha është i dëmtuar tha. Dikë. Jo, dikë po aty brenda. Ti duhet ta dish çfarë do. Jo, jo, nëse është i dëmtuar dhe kjo duhet të jepet shpjegim. Ekipi arbitrave siç është ekipi i futbollit, nëse nesër Malota nuk luan, klubi e Gnandjas del në një komunikat dhe nuk thotë nuk luan, për arsye se ka tërheqje. A është i dëmtuar, a është i pezulluar apo për arsye tjera. Ktu nuk jepet asnjë shpjegim. Dhe kjo amullia, se ajo që thotë Gzimi mund të jetë e vërtetë ajo që ky ka dhënë një intervistë para pak, ne kemi konsumuar edhe te A është gjë më e bukur që kemi dëgjuar ai arbitrin. Ajo ka qenë të vërtetë gjë e bukur. Ati ka ardhur aty. Ka një problem se arbitrat ti zotrote kur ke qenë gjyqtar, ne të luteshim gjithmonë ti thoj unë nuk flas dot. Jo, keni një kotë që duhet të flisni. Jo, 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 patjetër, po ka shef arbitrash, ka president shoqate të dalë të jap një shpjegim sepse ore nuk di njëri asgjë. Po ti dy javë para the, është njëri 80 vjeç atje dhe s'bën asgjë. Tani thua ka president, ka shef arbitrash, po. Ço do bëj shefi ti? Të jap një shpjegim për mediat për gjithë. Po mirë, shikoj të tjetër, Olenci. Ka frikë se mos e rrezikoj. Shikoj të tjetër. Jo, jo, s'ka lidhje. Shikoj të tjetër, Olenci. Gjithë arbitrat e tjerë japin intervista. Ne kemi pse. Olenci bëj një pyetje. Ai ke parë arbitrat që janë intervista? Jo, nuk japin. Pse dha? Ai ka bërë, shikoj, edhe kjo mund të jetë një arsye. Cila? Po arbitrat që janë intervista. Arbitrat që janë intervista. Ai ka dhënë një intervistë, madje këtë po ja them edhe nga eksperjenca ime personale kur kam dalë për herë të parë në proces në 2015. Po. Kam dhënë edhe unë ja treja pushim sa për informacion. Sepse dola dhe Gzimi më ka bërë dy pyetje që ishin jashtë etike dhe po ta them dhe pyetjen që më ka thënë se atëherë duhet të flisja se tha ka ndeshje të trukuara në kampionatin shqiptar. A, si që ka pyetë, unë isha arbitër... Po të kishtë e ti këtu dhe zë ishëm dënu sot më rëndë. Thash, pa tjetër që duhet të ketë se kanë gjithë botër, këshu e mbaj mend tekstualit. Dhe unë për këta kam dhejrë dhe unë pushim atërë. A, sepse dhe ndoshta mund tjetër kjo një arsuj që ka dalë, ka folur, ati ka ardhë nga shpirti të shkretit, po... Duhet po Bajramaj. Kjo arsyeja. Mund tjetë. O, Manush, po, po. Për sa kohë të drejtohen gjërat me humor dhe me vesh, pra si qohet mëngjesa i pari punës, ashtu shkojnë gjërat. Pra është ai në humor të mirë për një gjë në raport me dikë apo në konjunkturë se çfarë mund të ndodhë midis dy skuadrave dhe pasi i ka prishur punë, ku më se çfarë tani? Pra kur kështu do të ketë, nuk do të ketë shpjegim. Pra do jenë gjërat që nuk do jenë të një logjike caktuar që ti pret tani. S'keni informacione gjithë. Jo, që ti pret të u po të shpjegoj të përgjigjesh se si ndodh. Ti intereson ke apo s'ke informacion? Mund ta lloj dhënë. Kam informacion. I kanë çuar mesazh, do i kanë çuar mesazhe ne ajo, ti pash telefonin, i thonë do arbitrosh. Do arbitrosh i thanë, kur të jesh vetë vetja. Kur gjesh vetën. Super. E kuptonë e është intervista. Atër e vazhdojmë o vjonë, ja kërë një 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 Kuksit të uta. Se zërë njërë duke. Rasti pare është këtu... Se s'kemi kohë këzim së të rikë pasaj. Rasti pare është këtu që pretendon Kuksit dhe mendoj që duhe dhe në penaltikë. Ndryrje... është penalti? Pa logik nga mbroqi, vjen nga mbrapa,
kjo s'është sub më sub, si ajo që thamë. Kjo është lojtari sulmues prej topin, ai vjen nga mbrapa dhe rrëzon. Penalti dhe pa karton të verdhë. Malota mendoi që është penalti pasi ai ja e ka prekur dhe me këmbën e djathtë. Po, e merr para, më e merr, do të them pa